nga Larpak, ka ardhur nga Kosova, pashtë sa që i këshim vendosur të njëjtin shezlon, një shqiptarit Shqipërisë ja jepnin 5.000 lek, një shqiptarit Kosovës ja jepnin 10.000 lek. Është e vërtet? Ka pas edhe reagime tilla, ka pas ankesa. Edhe të vërteta janë, nëse nuk është. Është edhe të vërteta, po krahasu me çmime që ofron rajoni, Kroaci, Greqi, me malin e zi me Greqin. Mali zi nuk është që ofron kush e di se çka. Ka stagnu tash 30 vjet. Është një po. Kështu që unë kam tregu dhe disa rrëfime gjatë qëndrimit tim këtu. Po? Një çift amerikan ku burri kishte ardhur disa herë në Ballkan, kishte qenë në Kroaci dhe gruaja e tij për herë të parë e fascinume. Me çka kërkojnë ata? Nuk është se kërkojnë resorte luksoze, sepse i kanë brenda Amerikës. Po. Mirë po kërkojnë plazh, ujë, klimë, atraksion malor. Çka kishim dhe pak më pak plera. Po, si vjet ka qenë shumë e mirë. Pra, mu më intereson të edhe qasja ndërkomtarve, sepse ditë Kosovarve... Qfarë të shë ndërkomtarve që takove? Nuk kemi pa ujë më të mirë. Adisi, ne nështë ta kemi edhe pak këtë elementin e patriotizmi që ndihemi edhe mirë kur të vimë këtu. Tani ujë, së është patriotik, ujë është ojë mirë ojë keqë. Për herë të parë e sola dhe djalin andin këtu. Po, për herë të parë vinë të djalin? Për herë të parë ka ardhë, kemi uthtu edhe në vendet tjera, ishim edhe në Amerikë,